Po kuptohet pa tjetër që ka qenë një nga institucionet më të rëndësishme të shtetit, që edhe i rësulmuar nga portat, nga më të thjeshtat, sepse ne kemi një problem shumë të madhë me protokollet e sigurisë mbi komunikimet elektronike të kryetarit shtetit, të drejtuesve kryesor, të këshilltarve të kabinetit tyre, etj., që shpeshherë ngatrojnë një domen që është domeni zyrtar, me Yahoo dhe me e-mailet të tjera të zakonshme, personale. Kështu që kur ato fillojnë të kryqëzohen midis të dhënave marje dhe dhënje të gjithë tyre informacioneve, një hapje, që quhet edhe pishi nga këto dokumentat e bashklidhura, hyn një virus. Dhe nga i virus, çdo gjë që ti komunikon, më pas kalon dhe infekton të gjithë kabinetin, më së fundit të vetë Presidentit të Republikës, të gjithë këshiltarët kanë qënë të infektuar, nuk e disa është identifikuar kjo në atë kohë ose më vonë, sepse deri më sot ne nuk e dinim që institucioni Presidencës në atë kohë, pra me fillimin e sulmeve, me sa po kuptoj edhe periudha që ka qënë, ishin në një sulm të vazhdushëm, ishin në një rjedhje të informacionit të njërë të paligjshme, por ajo që shikojmë janë të dhëna shumë sensitive, të cilat kanë dalë, bëhet fjalë për të dhëna që kanë lidhe me mbledhjet e Këshillit Sigurisë Kombëtare, me prezencën e personave, me agendën ditore, po ashtu me analiza geostrategike që janë në vëmendjen e kryetarit të shtetit, ose më mirë që kanë qënë, e mëtej me çështjet protokollare dhe të komunikimeve,